La dëroni, Zotin, së të shtë i Krishti unë gjallë. Pra jemi në atmosferën e pashkës, në të krishti orthodoxë, e kremtojmë pashkën, jo vetëm javën e ndryqme, që është si një dit, por për 20 dit ne e përshëndesim njëri tjetërin me përshëndetjen paskale, krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë, dhe sot uh, duhet të diskutoj me ju, ose më mirë themi të uh, flasim në lidhje me liturgjin hynore. Uh, ne kej marë pjesë në shumë liturgji hynore, dhe liturgjia hynore në vetë vete është uh, gjithë përjetimi i kryqëzimit, varrimit, vdekjes dhe ngjalljes së Krishtit. Dhe sot do të flasim çfarë ndodh me ne të krishterë ortodoks sa herë që neve përgatitemi dhe shkojmë në liturgji nore. Në të vërtet, neve jemi duke përjetuar në gjallin e krishtit. Pra, me antë liturgjisë nore, në gjallin e krishtit bëhet aktuale, prezente, bëhet e prekshme të këneve. Ne jo vetëm e kujtojmë në aspektin historik, por dhe ne e përjetojmë. Ashtu si shë e përjetuan dhe apostut, kur panë krishtin e njallur, në dhomën ku ishin fsheur nga Afrika, ose gratë miraprurse që e takuan në rrugës kur ato ishin në ose ishin, ishin të, të vari i ti. Pra, Sot do të flasim në lidhje me liturgjinë në orë, por duke filluar që nga ajo përgatitja që në ndollë në shtëpi dhe sa shkojmë në kishë. Do të flasim për pjesën e parë dhe ndoshta shta zoti për para do të flasim për pjesën e dytë herë tjetër. Uh, e para njerë do të flasim qarë janë këmbanat. Uh, Neve dhe gjojmë që her pasere kisha në lejmëron me anë të këmbanave sidomos ë uh, uh, gjatë uh, ditës së diel, pra që në mëngjes herët bien këmbanat. Çfarë janë këmbanat? Këmbanat nuk janë gjë tjetër veç se janë imitim i burive të ëngjëve, të cilët siç na thotë edhe Zbulesa, ato do oshtin ë uh, për të dëgjuar të gjithë njerëzit që janë në në në, në qiell, pra që janë në tokë për të dëgjuar ardhjën e dytë të Krishtit. Pra ashtu si bien këmbanat, ashtu do vi në një ditë do dëgjojnë dhe burit e angjëve. Prandaj nuk duhet jemi indiferent kur bien këmbanat, por këto këmbana po na lajmërojnë neve se duhet të ngrihemi prej shtratit. ë uh, duhet të ngrihemi prej gjumit. Por çfarë është shtrati dhe gjumi? Shtrati dhe gjumi në vetvete janë vdekje dhe varrim. Pra, kur neve shkojmë për të fjetur në në shtëpi tona, në shtretri tanë, ne në i farkë mënyre jemi duke uh, shkuar drejt një varimi dhe një vdekje. Pra, është një ikon varimi dhe vdekjes shtirja në krevat edhe gjumi. Sepse, ashtu si uh, me antë gjumit neve shkëputemi nga realiteti, nga komunikimi, uh, dhe nuk dimë më se ku jemi, kështu është edhe vdekja. Uh, vdekja të shkëput nga realiteti dhe ë, pasaj trupat shtrien në varë. Kështu edhe trupat tanë shtrien në shtrat dhe mbulohen me roba si që mbulohet dhe i vdeguri me qefin. Por, ë, vërtet, njërzit vdesin, përshka këtë më katit të Adamit, por, ata do të njallen me, sepse Krishti e mundi vdekjen me vdekje, dhe është i pari i të gjallëve dhe në ardhen e 2 të krishtit të të gjohet buria e anjëdit dhe e zëri i zotit, qoni, ngriuni për vareve, dhe këtë ne e përjetojmë sa e që të gjohem këmbanën, dhe ngrihemi nga shtrati dhe përgatitemi për të shkuar në kishë. Pra, asgjën nuk është rastësi, asgjën nuk është e, pa kuptim, po është dojgjë që ne bëjmë në kishë duke filluar që nga e, tingulli i këmbanëve ka kuptimin njaltësorë. Dhe uh, të kun, uh, në letrën apostu pa vjetuar Korinta, zve të Thessalonika, zve nga fletë për ardhin e dytë krishtit. Dhe shiko që farë thotë apostu pa sepse zoti vetë dhe zbres nga qeli dhe me urdër dhe me zë ëngjeli të parë dhe me trupet për Pra, do të, uh, do të, lejmë, uh, do të urdhroj të vdekurit të ngrien nga varë, trupat e të, të vdekurit. Dhe të gjithë, uh, në atë ditë do të ngrihen për të dalë përpara Krishtit për të gjykuar disa për gjykim jetë, pra që do të jem bashkë me Zotin, disa për gjykim dënimi, për ata të cilët do gjenden të pabes dhe më katar. Uh, kur kreshti doli nga vari, dyër të ishin, uh, vari ishte imbyllur, pra kreshti doli dhe askush nuk e pa uh, në e kreshtit. Por, uh, gjallin e kreshtit e pan gratë mirapruset, të cilat vajtën herët në mëngjes në varë. Ato, përshka këtë guzimi që të reguan, u bekuan në mënyrë të veçan nga Zoti, që kishin privilegjin që të parat të shikonin Krishtin e gjallë. Për para dhe aposëve, madje, uh, gratë u dërguan të lajmëronin aposët, të cilët ishin të fsheur nga Afrika. Kështu që uh, ngritja në mëngjes, bërja gati për të vajtu në kishë, ë patjetër që na jep ne atë bekimin dhe privilegjin që të të takojmë Zotin e ngjallur, i cili është në Kishë. Krishti tha, unë do jem me ju deri në fund të botës. Dhe Krishti gjendet në mënyrë mistike, të padukshme në misteret e Kishës. Dhe veçanërisht Krishti gjendet në liturgjinë hyjnore dhe në misterin më të madh që ka kisha, falënderimin hyjnor, në trupin dhe gjakun e tij. Prandaj vajtja herët në mëgjes në kish, të se ne një gjajmë grave mjëra të cilët shkuan herët që menat nga dëshira për të shërbyrë trupit të isuit. Dhe ato nuk panë thjesht një kufon, po panë krishtin një gjallur. Pra ndaj, duhet që të djelen të jemi të pregjitur që herët, jo thjesht bje këmbana e parë, po bie këmbana, po të shtrihen dhe pak, ta shty dhe pak, bie dhe e dyta dhe akoma nuk e ngritun nga krevati dhe shkon në liturgji kur po mbaron liturgjia dhe ti nuk si them nuk përfiton asgjë. Sepse nuk e dëshirë të takohesh me Zotin. Prandaj ke dhe portaci. Prandaj dhe nuk ngrihesh herët në mëngjes. Çdo justifikim që ne themi, ë, për vonesat tona vjen se ne kemi nuk kemi dëshirë, nuk kemi dashuri për Zotin. Pra nda jemi dhe për tatsë. Pra ta gjera që i duom, ose njështë që i duom, ne nuk në zëgjuminatën, duke përgatitur, ose nga dëshira për të takuar me ata. Po pse për Zotin kemi kaq për tatsi, dhe nuk shkojmë herë në mëngjes në kishë, dhe vim e vonesë. Vim sepse s'kemi dashuri. Dhe neve të djelen, dalim nga kisha herët në mëngjesë, ë dhe kjo simbolizon daljen nga varret. Në një farë mënyre, shtëpia i ngjan një varri që na izolon brenda kësaj bote. Në brenda kohës dhe hapësirës. Por duke dalë nga shtëpia dhe duke vajtur në kish, ne bëjmë bëjmë atë kapërcimin nga koha dhe hapësira, që është e kufizuar drejt jetës së përjetshme drejt takimit me Zotin, sepse sa që ne shkojmë në kish, në kish jemi në atë gjendje pa kohë të Zotit. Pra hyjmë në atë jetë të përjetshme. Sa herë që hyjmë në kish dhe sidomos sa herë që fillon liturgjia hyjnore. Prandaj uh, gjithmonë në kish ne dëgjojmë ato fjalët që thon uh, psalmet sot Krishti ngjallet. Pra, do thot dikush, po si Krishti sot ngjallet, Krishti ngjallet para shumë shekujt. Jo, në kish ai ngjallet tani, sepse ka përcet koha dhe apsira, dhe ne bëhemi pjestar të asanjjarje që ka ndodhur shekumit për para. Pra nuk është djesh në diçka historike që ne e, e kujtojmë, po ne e përjetojmë, futemi si personaj, si që ishin at, ato personaj që ishin uh, uh, të pare që mësuan në e kryshit, që ishin gratë miraprurse, pasaj, apostë dhe gjithë. Uh, neve për të djelen uh, në mëngjes, përgatitemi edhe me me kreshëm dhe me agjerim. Do me thënë, kreshmojmë të shtunë në dark, nuk ha ushqime me bazë shtazore, por ha ushqime vetëm me bazë bimore për të qënë trupi i letë, dhe që organizmi mos ketë ushqime që tretën me vones, pra të ketë ushqime që tretën shpejt, sepse duhet që stomaku yn duhet jetë pa ushqim. Pra ndaj dhe nga ora a, mesnata, dhej në në moment që i shkojmë për kungim, kemi agjerim të plot. Në kishën tonë ortodokse nuk hahet as pjet as gjë nga mesnata deri në kungim. Ktu tolerohen vetëm fëmijët e gjirit që mund të marrin gjinë një orë përpara kungatës, por gjithë fëmijët nga 3 vjeç e lart të gjithë duhet të respektojnë agjerimin që ka kisha orthodoxe. Asnjëherë nuk duhet të themi që është e vështirë për ta mbajtur, Jo, nuk është e vështirë, aq më tepër nuk është e pamundur, aq më tepër ne kemi ndihmën e Zotit për ta përballuar këtë agjerim. Dhe pse ndodh ky agjerim? Agjerimi na tregon se ne ve shkojmë për të takuar Krishtin e ngjallur, për t'reguar se ne do ka përcejm ku dobësit e trupit ton. Trupi ynë është një trup mishor, i cili është krijuar që ai ë të ushqehet. Pra, a, duhet të ushqehet pa të rroj. Por kur të ngjallemi me ardhën e dytë të krishtit, trupi ynë nuk do ketë më nevoj të ushje. Pra do ketë një tjetër, kjo trup do jetë, po me një tjetër në dërtim, por që nuk do ketë kufizimet që ka kjo trup dhe aqë më tepër detyrimet që ka kjo trup për të mbajtur gjallë. Por do jetë një trup që ushqimi nuk do ketë më nevoj. Njerëzit do ushqen me hirin e Zotit. Pra ndaj edhe kjo agjerim që ne mbajmë, na dimon të apërjetojmë atë ditë ku do kemi trupat të njallur për të takuar me krishtin e njallur për jetë të përjeqme. Pra, gjithë shka bëhet për uh, të takuar me Zotin. Pra ndaj, uh, kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet jetë, si temë, qëllim i pregatitës për djelen. Pra neve përgatitin e përdirën për të takuar me Zotin. Jo thjesht për të shkuar në një event, jo thjesht për të shkuar në një takim, ha? për të takuar me një tjetrin, ose për të, për të kaluar disa orë, ose për të par një shfaqe, ose për të relaksuar. Jo, ne shkojmë të takojmi me Zotin. Duhet të kemi këtë në qëndër të, të qëllimit të djeles, që kjo pasaj në angazhonë, dhe të mësojmë jo vetëm veten tonë, por edhe fëmijët, dhe fëmijët duhet të mësojnë si pas shembullit të prindit. Nëse një fëmijë shikon babain dhe nënën e tij në krevat dhe porton të ngrihet, atë çfarë do kosh kërkosh nga një fëmijë që dha ai të jetë aktiv me besimin? Po kur një fëmijë shikon që prindet e janë çuar herë të dielën dhe janë përgatitur, atëherë dhe fëmia sipas shembullit të prindit e përgatit veten e vet, sepse kupton që ë uh, nuk po shkojmë thjesht në një teatr ose në një kinema, që edhe aty nuk shkon dot, nuk shkon dot pa orar se nuk nuk hyn dot, aq më tepër ne po shkojmë në kish që takojmë Zotin e gjallë. Dhe duhet jemi ë uh, duke pritur atë. Jo të na presi Zoti. Po ne duke pritur Zotin. ë uh, dhe diçka tjetër. Ne ë uh, dalim nga nga shtëpit tona, dalim ë uh, në shpitona për të kuar Zotin si fitimtar. Pra, të gëzuar, nuk dalim të hidhëruar, të lodhur, por me, me gëzim. Pra, ashtu si do ndolli ditën e fundit botës, kur të gjithë besimtarët do të njallën, dhe ata që do metën njallën e atë kodë, do të transformohen për të kaluar në një gjëndje të pavdeksis, të gjithë do ke një gëzim, për të takuar Zotin. Pra ndaj, është e pa tolerushme që një krishter, ö, ose pa justifikushme një krishter të shkoj në kish i dëshpëruar, ö, i mërzitur, ö, i lodhur, për qa për shkon kish? Dakort, ne kemi pa tjetër, kemi probleme, kemi vështisi, kemi lodhje, kemi smundje, por ö, takim e Zotin i ka përcen eh? të gjitha. Zotin ishë jetë, Zotin ishë gëzim. Pra ndaj, duhet të të mendojmë për çfarë po shkojmë kish. Dhe duke menduar qartë se po shkojmë kish takojmë Zotin, atëre gjithçka transformohet. Kthehet në një gëzim, kthehet në një mall, kthehet në një ë në entuziazëm, ashtu si ishin gratë miraprose. ë Por duhet dim që dita e diel është një ditë e veçantë në kishën tonë ortodokse. Zoti i krijoi botën për 6 ditë dhe në ditën e shtunë pushoi. Dita e djel është dita e parë e javës. Pra, është e djela, ana, marta, mërkura, entja e premte. Në të premte, Zoti kryoj gjithë shka. Dhe didhën e premte, në, a i kryoj edhe njëriu. Dhe me kryimin e njëriu, që është kurora e kryimit, Zoti përmbushit gjithë kryimin, që ishte shumë i mirë. Por, pastaj Zoti pushoj. Dhe kemi të shtunën që është dita e pushimit, si që kishin ju denjë dita e sabatit. Por krimi i parë që krijoi Zoti për 6 ditë u prish. Për shkak të mëkatit që bëri Adami dhe Eva duke dëgjuar mashtrimin e djallit, i cili nga zilia, nga cmira i mashtroi njerëzit që të rebelohen duke ngrënë frutin e ndaluar. Jo vetëm njeriu ë uh, prishi bashkim me Zotin, pra ë u nda u largua nga Zoti, u rebelua, por kjo ndikoi në marrëdhëniet e njeriu me njeriu, por dhe marrëdhëniet e njeriu me krijesën. Dhe gjithë shka e mirë dhe shumë e mirë që i kështë e bërë u prishën. Pra ndaj sot shikojmë një bot ka që konfliktuale, me kontradita. Po ashtu shikojmë një bot që lindë, rritet dhe prishet. Dhe gjithë shka ndodhë për shkak më të mëkatit fidestar. Pra ndaj dhe tek neve ndodhë ajo që ne lindim, rritemi edhe vdesim. Nga që këte shikojmë vazhdimisht nga duket si gjërë normale, normale, po kjo nuk është normale që njeri u të linde të rritë dhe pasaj të vdes. Kjo është arsua pëse neve nuk e duan vdekjen, se vdekja nuk ka ardhur nga dëshira e përëndis. Si që duam të, të ham, të flem, ose të bëjmë një aktivitet tjetër. Jo, vdekje nuk e duam. Pa se është një borë që gjithë njerëzit nuk mund t'i shmangen. Sepse vdekja ka ardhur për shkak të mëkatit. Dhe kjo është arsua që uh, neve kërkojmë të jetojmë. Njeri ju kërkon jetë, nuk gopet me jetë njeri ju. Dhe kërkon dritë, nuk e do e Pra, që është ja është që përëndia nuk e praktisi njeri ju. Pa vërësin si njeri si ju të regua rebe, rebel, mos me njojtës, përëndia vendosi ta rikryoj, jo vetëm njeri ju, po dhe botën. Dhe kjo ndodhi me bërë njëri të birë dhe të fjallë, bërë të të fjallës Zotit, Isu Krishtit, i cili u bë njëri për shpirti qenë dhe vijgjës mari dhe morë natyren tonë njërzore, natyren tonë të, të rënë, po pa më katë, sepse a i erdi vetëm nga uh, vezoria ose elementi genetik i vijgjës mari, dhe a i në natyren të njërzore mori më katë të tona, a që u bë ishte bekim, u bë malkim, që ne të bëhemi, si them, bekim, bëjmë dhe ne të shpotojmë, dhe Krishti vdiq vullnetarisht në kryq ditën e premte. Në atë ditë kur u krijuan njeriu, në atë ditë kur dhe njeriu u ra dhe në ditën e premte ai e mundi djallin i cili ka fuqi tek mëkati me anë të kryqëzimit të tij. Por jo vetëm mundi djallin, por do mund të edhe vdekjen. Kështu që Krishti të shtunën pushoi dhe kjo është përmbushja e pushimit të sabatit dhe Krishti u ngjall të, të dielën. Tani nuk kemi rikëthimin edhe njërë nga e para, po kemi një dit tjetër, pra ndaj dhe etrit e kishë në thonë që e djela është dita e tëtë, pra e shtuna është dita e shtatë, kurse e djela që vjenë basë të shumë, dita e tëtë, dhe kjo dita e tëtë është dita ose ikona e ditës pa përëndim kur të vi kërështi për e të dytë. Kur vi kërështi për të dytë, nuk do ketë më ditë natë, se nuk do ketë më djelë, asë do ketë më hënë. Pra, djeli që do ndriqoj, do jetë krishti, dhe krishti nuk përëndon, se është dritë e pa përënduar, dhe a i do ndriqoj, gjithë dhe përjetësisht, dhe do jetë një ditë e pa përënduar. Kjo është dita e tëtë. Pra nda e djela na të regonë që farë do ndodhi kur të vi krishti për të dytë, nga të ditën që nuk do ketë përëndim. Pra është dita e përjetësis, që ne përjetojmë gjdo të djelë që shkojmë në kishë në liturgjin hynore. Pra ndaj, a i quëtë dita e tetë. Kjo është arsyja që etrit e shenë në thonë, ata të kështerë, ose ata njërës, që nuk respektojnë të djelen, nuk du të shikojnë fytyrën e përëndis, asë në këtë jetë, asë në jetën tjetër. Dhe përëndia do vi një ditë, Zotë i Njëzë Krisht, do vi një ditë të djelen. Ne nuk e dim që farë e djelë do jetë ajo, në që viti dhe në qëfar muaj dhe qëfar date. Por në dim që dojtë ditë e djel. Dhe prandaj të djelave dojtë jemi në kish gjithmonë, duke marë pjesë në liturgjin një nore, sepse mund tjetë të djela e fundit e botës. Kuptoni, sa si ka dita e djel. Prandaj, ditë e djel në nuk duhet të punojmë uh, punë të tjera, dhe puna e të djeles është puna shpirtrore. Prandaj dhe puna e të djeles është e malkuar, nuk është e bekuar vetëm lejojt shërbimin daj të afërmit, daj tyre që kanë nevoj a, për shërbim, ose ndaj dëtyrave a, daj komunitetit që janë të pashmangshme. Si mbrojtja, përkuideshje, mjekësia, a, ushtria, policia, janë gjera që nuk mund të ishmangim. Kushtë se gjera të tjera pazare, a, si të të trektira, ose punë të tjera, ne mund të bëjmë i ditë tjetër. Prandaj, a, Ne shkojmë në kish ditën e diel që është dita e tet ose ikona e ditës së tet, e ditës pa perëndim ku dhe vë Zoti Jezu Krisht do të vi. Dhe diçka tjetër, ne ku shkojmë në kish, ë shkojmë në një ambient i cili është ndryshe nga shtëpitona. Në kish nuk ka si në shtëpitona dhoma të ndryshme, po ka vetëm një ambient të përbashkët. Nuk ka krevate, nuk ka orendit të tjera, ë? dhe thonë njerëz pse duhet jetë, Sepse kisha, pavarësisht se si quhet shtëpia e perëndis, dhe shtëpia e të krishterëve, ndyshon nga shtëpitona. Shtëpitona janë shtëpi të përkohshme. Ku se shtëpia e Atit tonë është një shtëpi e përhershme dhe për treguar se në shtëpinë Atit, në mbretërinë e Zotit, nuk që ikonizohet në kishë nuk do kemi ndarje si që kemi këtu, me ndarje me dhoma, me shpit veçanda, po do jetë një vëndi për bashkët, ku të gjithë njerëzit nga qdo vënd dhe gju, dhe gjini do të bashkojnë bashkë, në një adhurim të vazhdushëm dhe përëndis. Dhe atje pra do mblidhemi të gjithë në shpit e përëndis, pa pasur dhe dalim gjinor si që kemi sot, bur dhe grua, sepse të gjithë do marin trupa të lavdruar që do njajnë si që ëngjit, pra nuk do kenë ndryshim seksual si që kemi këtu, sepse nuk do kem nevoj për të shtuar. Pa tjetër do mbajmë mi të si mashku dhe femër, por do, nuk do kemi dalime gjinore, sepse do jemi, ë, si themi, do jemi në krishtin. Pra nuk kam, si thot dhe aposto Pavli, nuk kam më burë dhe grua. Të gjithë do kërë bëhet kryes e re. Dhe atje në shtëpinë e përëndisë, të gjithë ata që do mblidhen në atë ditë, do jetojmë bashk me përëndin, në lavdin e përëndis. Dhe në shtëpine e përëndis, njerëzit nuk do kënë roba si që kanë këtu, por robat dhe jenë robat hirit të përëndis. Pra trupat tanë do vishëm me robë hirit, si që kishte Adami dhe Eva para se të binte në mëkat. Dhe kjo robë e hirit, që do jepet nga shpirti i shenë, do jetë e, e ndryshme nga shkëllqimi në shkëllqim, sepse zdo njëri do këtë një shkëllqim si besimit dhe veprave. Si thot dhe aposu Pavli, ndryshë është shkërqimi djellin, ndryshë i hënës, ndryshë i ujedhe. Pra, atje do ndryshojnë si ujet e qellit, do ndryshojnë si ujet e, por do këtë drita të ndryshme si pas lafdis. Dhe e, sa që ne shkojmë në kishë, ne ndezim një qeri. Pse ndezim një qeri? E para do të dim që ku shkojmë në kishë, në në shkojmë asë njerë duar bosh. Shkojmë qëmë një sakrificë në dhjatën e vjetër ku shkohet në shtëpinë e përëndisë ose në tempullin, që oeshin kafsh, sakrifikoshin kafsh, ose që oeshin ushqime, ose që oeshin, do me thënë, gjera që i përkushtoshin tempullit. As nuk shkohet duar bosh. Edhe neve ku shkohet në kishë, do ndezim një qëri, ose disa qëri. Dhe një loj sakrifice e vogër. Por, ka dhe një kuptim, uh, kur ne festojmë pashkën, atere uh, në mesnat del prifti, O, që e celebron meshen, në ersirë të plot, ndez që unë nga kandili pa fjetu që nëndronë në altar, dhe del dhe thotë, e një me një dritë nga dritë a i që spërëndonë, dhe lavdroni zotin që unë gjallë së vdekur. Pra, qëfar ndodhë në vim në kishtë dhe ndezimi që Ne marim dritën paskale, Na kujton gjallin e krishtit. Zotin është dritë, dhe është dritë, dhe dritë ati është jetaj njërzve. Pra ndaj dhe ne përpash ndezimi qëri. Sepse ashtu si drita mund dhe ersin, ashtu dhe njali a ja krisin mund di vdekjen. Dhe po të ashikosh, uh, neve për shumë, kur jemi jashtë kishës, e ndezim qëriun uh, nga, një, nga një vënd që s'ka lidi me kishën. Kur vim në kishë, e ndezim qëriun nga drita që është në kishë. Pra, këtu marim besimin, në kishë marim besimin. Kishën a i transmiton besimin dhe uh, mesajin që krishti unë gjallë. Po ashtu japim drit nga njëri tjetëri, Pra për të reguar që besimi nuk është jeshtë vetëm për vetën time, por besimi duhet për hapet. Pra duhet të përqohet nga njëri të këtjetri. Edhe kër i shuhet dikujt drita, a i merë drit nga tjetri, për të reguar se ne duhet dimojmë një tjenë që tja ruajmë besimin, tja shtojmë besimin dhe të ndimojmë të besoj. Pra ndaj dhe Zotin në mbledh në komunitet, dhe kisha në mbledh në komunitet, për të ndimuar njëri tjetrinë. Për jo të thjesht të rrim në kishë, në shpitona, e ti këthejmë shpitona si kishë private, dhe aty të Jo, ne mund të i gjatë ditëve të javës, a të djelen, duhet vim të gjithë në kishë, e të mblidhemi në kishë, dhe duke drequar, bëjmë i bitë të dritës. Dhe ky qëri që ne mbajmë, dhe ndezim na kujton, atë që farë tha zotë, ju e një bitë të dritës, bitë të ditës, jo të natës, që do të thotë neve shkëllqim nga virtuti, nga hiri, që është i pa dukshëm, po që bëti dukshëm në përmjet veprave dhe fjalve tonë. Këpëton? Uh, dhe e fundi që do thejmë për sot, dhe të vazhdojmë pasaj avës tjetër, kur vim në kishë ne imë për balë ikonave të krishtit, të hyllinces, të shenjtorve. Dhe po të shikoni ikonat në kishë janë me fytyr balë për balë, nuk ka ikona në kishë me profil. po balë për balë. Pse? Pse? Pa që kjo dhe ka një kuptim. Kër vim në në kishtu, nuk vim në një, në një, si them, në një godin, që s'ka asë këndë përënda. Po kjo është të e përëndis, dhe këtu e zbret hiri i përëndis, zbrezin ëngjit, zbrezin shenjtort, zbret vetë zoti, si në shdo liturgji i nore zbret vetë zoti, ha? që është i kutë të ndodhur, dhe transformon bukën dhe verën, me antë i shpirtishen, në mish dhe gjak të ti dhe jepet besimtarve. Pra ndaj, kur vim këtu në kish, ne jemi prezent bashk me ata që banuim këtu bërnda, që janë ëngjit dhe shenjtorët. Pra ndaj dhe kisha ne ka vendosur këta në ikona që neve, kur i shikojmë ata, të mendojmë se nuk jemi vetëm. Në asni vëndi nuk jemi të vetëmuar. Aq më tepër në kish nuk jemi të vetëmuar. Këtu është prezenca e zotit ëngjëve dhe shenjtorëve dhe jemi balë për balë, duke u parë në sy më në sy me shenëtorët, sepse ë, ne do të ashojmë përëndin në ditën e fundit të botës, në ardhin e dy të krishtin, dhe shikojmë krishtin ë, ashtu si qështë në të vërteta i. Tani e shikojmë me anë të syve të besimit, por do vit dita që të shikojmë realisht ashtu si. Qështë. Tani shikojmë ikonën e ti, por do vit dita që të të shikojmë ë, në të vërtet ashtu si qështë. Pra, duke par ikonën na tregon se si do vi dita që ne të balë balë, do të shikojmë Krishtin ball për ball dhe do ta njohim ashtu si ai na nje, neve. Dhe duke par Krishtin në fytyrë ne do ndriçohemi nga fytyra e tij dhe do bëhemi të ngjashëm me atë. Kuptoni? Ashtu si një njeri që ri përpara uh, një gjë të ndriçuar dhe ndriçon, edhe ne duke qëndruar përpara dritës së Krishtit që buron nga faqja e tij, siç ne kush ishte, kur ishte në metamorfoz, në, që u transformua në, në mal, që fityra ti u bësë si, si eh, mali të aborë që u bënë më forë se djeli, kështu do jetë në ardhen në dytë krishtit. Pra fityra ti do shkërqej si djeli. Po kjo do ndërqoj edhe fityrën tonë. Dhe neve do jemi e, eh, bit e dritës, bit e zotit. E, eh, pra ndaj edhe ne shikojmë ikonat balë për balë, fityrë më fytyrë për të na thënë edhe neve mesazhin që ashtu si këta u shenjtëruan, edhe ne hemi thirrur për të shenjtëruar. Ne nuk kemi ardhur kish thjesht të bëhemi të mirë, të bëjmë disa vepra të mira, apo të bëhemi çik njerëz me edukat. Jo, ne kemi ardhur kish të shenjtërohemi. Thot të thotë ti ndajme mëkatit dhe të bëhemi të ngjashëm me Zotin, të bëhemi krishtër, të bëhemi si Krishti. Kjo nuk është gjë e paralizuar, sepse kur Zoti e tha Zoti dha edhe fuqin për ta bërë. Dha hirin e Shpirtit të Shenjtë që e transmetojnë nga misteret e Kishës, ashtu siç edhe këta njerëz që shikojmë sot në ikona ka qenë njerëz real, si ne. Por këta nuk e çuan dëm ose kot hirin e Perëndis. Bashpunuan dhe u shëntruan. Dhe për t'na treguar që dhe juve duhet të jeni në këtë rrugë dhe ju duhet të shëntroni dhe bëni pjesëtar ë të mbretërisë së Zotit bashkë qytetar të angjëve dhe të shenjtore. Dhe këtë e përjetojmë sa herë që vimë në kishë dhe jemi përballë ikonave të kishës. Mirë, mendoj që ta lëm këtu këtë bisedë për ta vazhduar ë Zoti përpara të njëjtën tjetër. Deri atëherë mirupafshim, Krishti u ngjall. Oh